Mos e këshu hiq farë, okay, me rritë mintatë. Vazhdojmë, gati. Jemi këtu pranë Spitalit Universitar Shefqet Ndroqi për të thënë ato që Ministrja e Shëndetësisë harroi të thoshte para ditën e sotme në spitalin infektiv. Ogerta Manastirliu shfaqi sot arrogancën e pushtetit, i cili nuk ka asnjë ndjeshmëri për njerëzit e mbushur me halle dhe plot me probleme shëndetësore. Natyrisht, askush nuk pret të vërtetën nga një ministre dhe nga një qeveri që në vend që të mundësoj një shërbim shëndetësor cilësor, bëri tendera sekret dhe vuri në dispozicion të spitaleve vetëm 5 aparate respiratorë të blerë në kin gjatë gjithë kohës së karantinës. Po çfarë nuk tha sot Ogerta Manastirliu në atë shfaqje të sforcuar pranë spitalit infektiv? E para që nuk tha, ishte të mbushja e spitalit infektiv dhe prej ditës së djeshme të gjitha urgjencat e Tiranës apo të rrethëve paraqiten pranë spitalit COVID-2 apo senatoriumit. E dyta, që nuk tha Ogerta Manastirliu është se në spitalin infektiv, skaneri, mjeti kryesor i punës, është jashtë funksionit të tij. E treta, që Ogerta Manastirliu harroi të përmendte, është largimi i drejtorit të senatoriumit në drejtim të paditur në momentet e situatës së emergjencës. Sot, kur qytetarët ka nevojë të dinë të vërtetën, në mënyrë që të mos të përfundojnë si lutfiu i gjorë, Ogerta Manastirliu dhe Edi Rama zgjedhin të sulmojnë opozitën që ngre zërin për shqetësimet e qytetarëve. Ogerta Manastirliu dhe askush tjetër nuk mund të mohojnë se mbrëm të sëmurët me Covid nuk janë shtruar pranë spitalit infektiv, por tek urgjenca e senatoriumit bashkë me pacientë të tjerë të pa infektuar apo me tampon negativ. Kjo nuk është një shenjë e përgatitjes si që pretendon Ministria e Shëndetësisë. Shtrimi në urgjencë i të sëmurëve Covid do të thotë keq menaxhimi situatës nga ana e saj. Ky kaos ka në bazë paaftësinë e kësaj ministre dhe të kryeministrit për të menaxhuar këtë situatë pandemie. Problemi i tyre janë zgjedhjet dhe përmes propagandës së pamëshirshme kanë vënë në lojë jetën dhe shëndetin e qytetarëve. Gjobat për maskat nuk janë masë që parandalojnë apo kurojnë virusin. I bëjmë thirrje përsëri, për të disa të herë, për zbatimin e masave të propozuara nga kreu i opozitës, nëse jo për të gjitha fushat të paktën në fushën e shëndetësisë. Jeta dhe shëndeti i qytetarëve vlen më shumë se karriga e kryeministrit dhe e ministres së shëndetësisë.